Formimi I shumë partive politike nga radhët e shqiptarëve në Maltëzi ka shkaktuar pakënaqësi dhe reagime të shumta në opinionin publik. Analistët vlerësojnë se këto parti që veprojnë të ndara dhe të përçara e kanë çorientuar elektoratin shqiptar. Ata nuk e përjashtojnë mundësinë që në një të ardhme kjo shpërndarje e votës nëpër disa parti të rrezikojë përfaqësimin politik të shqiptarëve në Maltëzi. Korrespondenti I Zërit të Amerikës Ali Salaj përgatiti kronikën. Tek shqiptarët në Maltëzi veprojnë 12 parti politike që paraqet një numër rekord në raport me numrin e vogël të popullatës shqiptare që jeton në këtë vend. Kur të merret parasysh edhe fakti se këto parti veprojnë të përçara dhe të ndara, atëherë sipas analistëve politik, një gjë e tillë ka çorientuar elektoratin shqiptar. Ky problem është trajtuar disa herë, me që rezultatet janë dëshmuese se ka sjellur vetëm dobësi në funksionimin e subjekteve politike shqiptare, dhe në anën tjetër te elektorati ka pësuar një ndryshim negativ. Liderët tanë politik nuk kanë arrit as pas 25 vitesh pluralizëm që të bëjnë unifikimin e votuesve shqiptarë. Përkundrazi, në mas të madhe kanë ndikuar në ndarjen e votave shqiptare, pra edhe në përçarjen e elektoratit shqiptar. Edhe forcat politike shqiptare shohin si problem veprimtarinë e shumë subjekteve politike. Kryetari I partisë më të madhe Forca e Re Demokratike, zoti Nazif Cungu, është I vetëdijshëm se kjo ndarje shkakton një dëm të madh tek elektorati. Po besoj se të gjitha keni të qartë se përçamja askuj nuk I shkon në favor, kështu që edhe kjo se çka ndodhen edhe me trupin votues të shqiptarëve dhe me popullin në përgjithësi që ndahet, sigurisht se nuk shkon në favor dhe ajo bën dëm të vazhdueshëm edhe në Maltëzi. Situata e tillë shpërndarjes së votës nëpër disa parti politike mund të rrezikojë dukshëm përfaqësimin politik të shqiptarëve në Maltëzi. Përçamjet e më tutjeshme mund që të bijë deri tek aty që të zvoglohet numri I përfaqësuesve të shqiptarëve si në pushtetin lokal edhe ashtu edhe në pushtet edhe në nivel parlamentar, gjë që ka dëshmuar edhe zgjedhjet e fundit parlamentare, ku sipas mundësisë që kishim mundësi të fitojmë 3 deputet, ne kemi fituar pra 2. Përçarja e faktorit politik shqiptar ndjeshëm ka ndikuar në trupin votues, një pjesë të madhe të tij, që të humbasin besimin tek liderët e tyre politik, çka do të thotë se një politikë e këtill me siguri se do të sjellë edhe në humbjen e pushtetit vendor. Ka rrezik që të shqiptarët të mbeten pa përfaqësim në Parlamentin e Maltëzi, për faktin pikërisht për këtë ndarje që kanë bërë. Dhe këtu nuk ka faj populli, faji dihet I kujt është, fajtor dihet pse e bëjnë këtë punë. Megjithatë, si analistët ashtu edhe përfaqësuesit politik janë të mendimit se gjendja duhet ndryshuar qoftë me rigrupim apo me ribashkim të partive shqiptare rreth një qëllimi të përbashkët. Pra një platformë përbashkët të gjithë shqiptarëve do të na mundsoj që edhe në zgjedhjet e ardhshme parlamentare që të dalim ndoshta me një listë ose më së shumtit me 2 lista. Tani ky problem është urgjent për shqiptarët. Nëse për këto vite që kaluam në pluralizëm nuk e pam se nga na vjen rreziku, atëherën po që se nuk e bëjmë këtë sa më parë, rreziku do të jetë të vazhdojnë gjithnjë edhe më I madh. Bashkimi I faktorit politik shqiptar mendoj se është I mundur vetëm nëse liderët politik ton I tejkalojnë inatet e tyre personale, sepse vetëm kështu ata mund të hapin rrugë për një bashkëpunim në mes të subjekteve politike shqiptare. Në opinionin e këtueshëm vlerësohet se bashkimi I partive politike shqiptare do ta mobilizonte elektoratin shqiptar në daljen më masive në zgjedhje, duke u shndruar në faktor vendimarrës në politikën e Maltëzi. Ndërkohë, vazhdimi I përçarjes së spektrit politik shqiptar nuk do të sjellë asnjë të mirë kolektive dhe as mbrojtjen më elementare të drejtave të shqiptarëve në Maltëzi. Për Zërin e Amerikës nga Ulqini, Ali Salej.